Zbulo super ofertat në Alb Market. Vezë Beata 10 kokrra 99 lek. Kasa Montorsi 60 gram 99 lek. Makarona Vitale 2 copë 99 lek. Bullgur Ferra 2 copë 99 lek. Salcë domate Migro 680 gram 99 lek. Janis me bajame Mixed Nut 2 copë 99 lek. Lëng frutash tropikal 1.5 litër 99 lek. Heineken 330 ml 99 lek. Ujë natyral Tepelena 1.5 litër 3 copë 99 lek. Zgrasatore Blitz 750 ml 99 lek. Bobinë kuzhine Petal Ekonomi 99 lek. Ofertat janë të vlefshme deri më datë 22 maj. Alb Market, gjithçka për ju. Nxehtësia t'i than flokët? Serumi i ri Pantene Heat and Glow. Formula jonë përdor nxehtësinë për të aktivizuar 4 herë më shumë lëndë ushqyese Pro V. Transformo flokët e thatë në flokë të hidratuar. Shndërro nxehtësinë në aleatin tënd për flokë të butë, të shndritshëm e të shëndetshëm. Hidratimi i vazhdueshëm tani i amplifikuar nga nxehtësia. Pantene. Lëkura ime e thatë e plasaritur, ndaj më duhet një brisk i krijuar për të. Gillette Venus Pro Comfort Glide, me shirita xheli që ruajnë hidratimin dhe lënë lëkurën të butë dhe me shkëlqim. Për zonën intime, i besoj Gillette Venus. Me fashën mbrojtëse kundër irritimit, parandalon rritjen e qimeve nën lëkurë. Ruajtje e krijuar për lëkurën tënde. Lëkura ime, zgjedhja ime. Gillette Venus. Bebet kanë mënyrën e tyre për të vënë në provë mbrojtjen e lëkurës. Pampers Premium Care ka mbrojtje të dyfishtë që përthith në çast për të mbajtur lëkurën të shëndetshme. Dhe xhepi ynë i ri ndalo dhe mbro, ndalon rrjedhjet në pjesën e pasme. Mbrojtja e lëkurës e aprovuar nga bebet. Pampers Premium Care. Ama ben de fazlası da var. Duke parë gjendjen e rënduar emocionale të Mesutit, Elifi vendos të përfitojë nga rasti për t'u afruar me të. A do ta lejojë Shebnemi që Elifi t'i marrë asaj burrin që dëshiron? Oha! Ne oluyor ya? Demiri vendos të heqë qafe Shebnemin duke i prerë frenat e makinës. A do të mundet Shebnemi dhe dy fëmijët e saj të shpëtojnë nga ky aksident? Sıkı tutunun. Sonte, në Jeta ime e mrekullueshme, seriali dramatik më i ndjekur, premierë ekskluzive, në Klan, ora 20.05, tre episode njëri pas tjetrit.